Eurovion rënjen ku në 24 orët e fundit ka arritur në nivelin rekord, teksa do të kombehet me 116.97 lek. Ky është niveli më i ulët historik i saj, ndërkohë që edhe dollari ka pësuar rënje të lehtë, duke u shkëmbyer me 115.28 lek. Sipas ekspertëve, kjo është një situatë shkaktuar nga faktorët jashtëm dhe të brendshëm. Në bursat ndërkombëtare për herë të parë pas 20 vitesh, euro u barazua këtë javë me dollarin. Madje të njëjtën në radhë poshtë kursit 1:1. Situatë që nuk kishte ndodhur kurrë që prej dhjetorit të vitit 2002, kur ajo u hodh për herë të parë në treg si monedhë sovrane. Rënja dramatike e euros po ndodh për shkak të frikës nga një recesion i gjatë dhe i thellë ekonomik për Europën gjatë muajve në vim, për shkak të ndërprerjes së furnizimit me gaz nga Rusia. Pritet që Banka Qendrore Europiane të rrisë normat e interesit, megjithëse reagimi nuk do të jetë i fortë, nga frika se mosrritja ekonomike kthehet në drejtim të kundërt. Sa kaq sa i përket vendit ton, krahas faktorëve të jashtëm, në adopsimin e euros po ndikojnë edhe flukset e shtuara valutore nga turistët e huaj dhe emigrantët që kthehen atje për pushime, një situatë që përsëritet çdo vit në këtë periudhë.